O Rame, prap kishe pyet për mu. Në listë hapur jam o Ram, me koalicionin Euroatlantik në Tiranë. Po ti more Ram ku je? Ke thonë që do jesh listë hapur. S'ishe, as në Tiranë, as në Shkodër, as në Vlorë, as në Durrës, as në Fier. Ku je fut more Ram? E pikë e pasha zotin. Ke gjithë shtetin në dispozicion, edhe prap shkon e futesh në listë mbyllur. Apo ke naj frikë? Se frika të bo keq për gjumin. E di ti. E s'mu përgjigje ku i ke shokët. E di atë kongën e Unikatilit? Ku të kanë met shokët? Ku i ke more Ram shokët? Ha? Sa bëjnë 77 more Ram? Ha? 313 aty ku ke shokët. Ku i ke more Ram? Ku e ke Lalin? Ku e ke Lir Beqen? Ku e ke Terin? Ku e ke Benin? Aman të më thush. Po Jurgis Çyrben që nuk e zë më me gojë asnjëherë, ha? Si ka mundësi? Kishte bë vota me bandat në Durrës për ty, e ti as emrin nuk ja zë në gojë. E more Ram ça hallesh të kam plakos. Të kuptoj që nuk zë gjumi. Merre qetë se fillimi është.